Mirëmëngjes, sërish të gjithëve, më rikthyer drejt për së drejti në studion ton të ABC-s mëngjesit, 8:53 minuta shtore në këtë moment edhe do ndalemi tek muzika. Një grup i famshëm arbëresh, prej shumë vitesh bëjnë muzikë, është grup Roku, por që në fakt ka vendosur që këngën 25 gërshetat ta kthejnë në versionin e tyre, pra ta këndojnë sipas mënyrës së tyre. Dhe bëhet fjalë pikërisht për grupin Peppa Mariti Band. Ne do të kemi Angelo Conte, i cili është vokalist, dhe në kitare artistike Pino Mura dhe kitare artistike, pra është Angelo, dhe Pino Murano është në violin. Djema mirëmëngjesi. Mund të themi besoj mirëmëngjesi në Shqip? Mirëmëngjes, mirëdita, mirëmëngjes. Është shumë kënaqësi për ne të kemi sot në ABC-n e mëngjesit dhe aq më pak për t'ju prezantuar edhe me publikun ju në lidhje me këngën tuaj më të fundit. Keni vendosur të ktheni 25 gërshetat në rock, në versionin rock. Pse 25 gërshetat? Perché abbiamo voluto omaggiare la Sepse donim që musica t'i bënim albanese, një perché nder siamo venuti muzikës, più volte in sepse ne kemi Albania ardhur shpesh në Shqipëri e diciamo dhe che do themi 25 gërshete è una 25 delle canzoni gërsheta più është një nga famose këngët më dell'Albania. të Per famshme questo në abbiamo Shqipëri. voluto Dhe fare un prandaj kemi omaggio dashur a t'i bëjmë questa një musica che omaggio ci ha colpito. kësaj Per noi muzike që è na bëri përshtypje. molto bello venire a suonare in Albania. Dhe do Na t'ishte shumë piacere bukur un që venire të vim të stipenia luajmë e muzikë, të poi bëjmë in muzikë gitve në spitale Shqipëri. c'è una gente te botta. Me gjithë të, Angelo, duhet të thotë vërtetën, e këndoni 25 gërsheta, sepse Eli Fara është shumë e bukur ajo që e ka Ha kënduar. Sì, Me shpikullim, sigurt. pra Pino, tani, më thoni një gjë, përse grupi quhet Peppa Mariti Band, sepse unë nuk e kuptoj, në italisht nuk e gjej kuptimin, në shqip nuk e gjej. Perché il nome e il Është, soprannome si thuash, di emri che ka un marrë amico të scomparso qui një dal nostro miku ton che ka paese vdekur. e siccome aveva problemi, Dhe duke qenë se ai kishte insomma, con probleme l'alcolismo, noi abbiamo voluto dare me il syve, ne nome al deshëm që nostro t'i gruppo epnim per dare voce a chi emrin. non ha voce. Era un po' emarginato dalla società. Ishte si thuash i përjashtuar nga Ah, shoqëria, i ecco. mënjanuar. E quindi abbiamo deciso di fare un'operazione anche, ecco, appunto, così, di dare appunto la possibilità a quelle persone Dhe che ne sono deshëm të state bënim diçka, apposta të jepnim zë atyre personave, di essere ricordate in që qualche ato modo. të kujtohen, të japim zë atyre persona Këtë për të kujtuar. goxha fisnike. Kjo tregon që Grazie. shqiptarët, pavarësisht se mund të jenë të lashtë, siç jeni juve, në mëngjes e duni kafe rakin, nami u bë. Sì. Sì, ma si vede che siamo di vecchia data, Sì, sì, tu che sì, c'hai i sì. tuoi vjetër. Tani, kur ju krahasoj ju të dyve me Eli Farën, e kuptoni se kë zgjedh. Me gjithë dhe doja, në qofë se munden i live, sepse varianti juaj është me të vërtet, po me të vërtet shumë, po shumë i bukur. Ok. Në rregull. Sette pes, gërsheta ti numro va, pa fjoj të ti si numro vetot, more dja gjë kur si lo, ti si numro vetot, more dja gjë kur si lo, moj lajle, moj
që më je Moj lajle, o ljule E sa e bukur më je që më je Hey! E, gri bëri qik më rovë në rovë si kanë, ka? Është pak më ndryshe, të më dhe në është Në vaj, e keni më të gëzuar, e më të shudu. Grazie. Noi abbiamo notato che nella vostra musica... Ne kemi vënë re që në muzikën tuaj tradicionale, popullore, po edhe këngët tona arbëreshe, conservano una nota molto melancolica. Një notë melankolike në këngë. Abbiamo i nostri vjesh che sono Ne kemi vjershat tona që janë këngët arkaike. Që i ruajmë, i trashëgojmë prej shekuj. Dhe këto këngë kanë këtë lloj sensi malinkolie. Sempre gjithmonë appunto nel canto. Në të kënduar. Dhe kemi vënë që edhe ju e keni ruajtur këtë lloj note në këngët tuaja. Në 25 këshetat, ne së fundmi kemi bërë edhe një version të Xhamadanit Via Via. Ne, Xhamadanit Via Via pastaj është në video. Xhamadanit Via Via është rock and roll ja. Ma Xhamadanit No, si? Xhamadanit Via Via është një rock and roll i gjallë, më nuk ka. Si, però noi ne abbiamo fatto una versione... Por ne kemi bërë një version të ti... Molto più movimentata. E kam dëgjuar dhe këtë version, po... E abbiamo notato che... Edhe kemi vënë re, dhe që ka patur shumë sukses. Ne kemi qënë në përmet... Gjiro Castro... Edhe në Gjirokastër, dhe versioni ynë i Xhamadanit Via Via u përqyre jashtë akonë. Tani kemi si borën që po vdes nga kuriositet. Tani, unë po presë ju ta luani pak nga Xhamadanit Via Via. Bëmi një cik pak, facciamo un piccolo assaggio. Po, si nga Gjirokastër. Një cik pak të vogël. Shpikon si janë Se të shekru jem shqiptar E kur ma ljetin bjoj bora Bora frekon gësja mora E kur ma ljetin bjoj bora Bora frekon gësja mora Xhamadani via via Osh Kosova, osh Qipria Refizo me qipteri Fantastik, fantastik. Dhe ti, ju e dini që kjo është kënga më e rëndësishme tashmë për të mbyllur një fest. Por, dhe më janë, e ti e kuptua që kërë e keni kënduar, publikun e kishit të devur, dhe më? Si, falimderit shumë. Kur do vini sërish në Shqipëri? Speriamo presto. Shpresojmë shumë shpejt. Speriamo presto, noi ci troviamo bene in Albania. Neve, ndjem veten shumë mirë tek vëllezërit shqiptar. Atëre, Çuna, unë kuptova diskutimin për melankolinë edhe për ritmet e tjera. Por në pjesën e veriut të Shqipërisë,
Nëse doni që grupi juaj, Pepa Mariti Band, të bëhet heavy metal, duhet shkoni pjesë në Veriut. Ekziston një legjendë urbane që vetë Frank Zappa ka studiuar muzikën e Veriut Shqipërisë. Dhe aty do t'i hap një pun vete se duhet zjasni flokët për t'jën heavy metal. Dhe jo të dyjeni premtues në kështë të kërdo. Meteremu në parruke. Do vendosim një parruke. Ose mund t'juemi metalikat e Shqipërisë. O pure i metal. Ju jetoni në... È un rock abbastanza melodico. Ky është një rock mjaft melodik. Ne mbajmë muzikën dhe violina e ëmbëlson, si thuash, atë muzikën rock, versionit tonë. Jam i bindur që po të ishte Pino Daniele gjallë, nuk do nguronte të bënd të futej të banda juaj. Ah, grande Pino Daniele. Madh Pino Daniele, faleminderit. Në qoftë, ju jetoni në Piano di Albanese, apo jetoni në Kalabri, ku jetoni? Noi viviamo in Calabria. Ne jetojmë në Kalabri, në Santa Sofia de Piro, në provincën e Kozençës. Ju a thamë këtë ju zëmë derën, prandaj. Mi se vini. Se të nga pëlqente shumë. Mi pjaqerepi molë. Tani... Speriamo, perché noi abbiamo bisogno di... Shpresojmë, sepse ne kemi nevojë për këto shkëmbime kulturore me Shqipërinë, sepse në këto vite ne po e umbasim pak gjuhën, sepse të rinjt nuk e përdorin shumë gjuhën arbëreshe, kështu që është një mënyrë për të mbajtur gjallë kulturën dhe gjuhën tonë. Ja, muzika është gjëja më e mirë për të mbajtur gjallë, prandaj do ju dërgojmë me periudat saktuara, gjithë reperët e Shqipëris, nuk i kuptojmë vetë, por shpresoj të i kuptojnë një udo. Dhe kjo mund bëdë... Noi komunke vi aspettiamo in Calabria. Ne që se si presim në Calabria. Pa tjede. Atere, Quna, ju falenderojmë shumë që ishit pranishëm. Jeni shumë të mirë, nuk po ja themi audiencës që në basi mbaruan koncertën Gjirokastër, vajzat moshës 60 vjeçare kanë shkullur flokët për jutëm. E belissimo, guarda. Është bukur kjo. Ma dje njëra ka bërë tatuash Pinon, mos u bëj gjeloz, Angelo? No, no. Jo, jo. Prandaj, për mbyllje, luani çfarë t'ju doj qefi. Pashës të kishesh, që hajtë të bukuronje, e të këndonje, me shumë gare. Oj, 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 zëmë sa mirë më do. Oj, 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 zëmë sa mirë më do. Pepa Mariti Band, ju falenderojmë shumë që morët pjesë në ABC-në e mëngjesit, ju përshëndesim Angelo, ju përshëndesim Pino.
Jemi një. Siamo Jemi një. Jemi një. Faleminderit. Faleminderit gjithëve spektatorët e ABC News. Faleminderit juve, tungëm.